Dëgjues të nderuar, ja ku jemi edhe një herë së bashku. Do të diskutojmë tani për situatën e përgjithshme dhe specifike, jo vetëm në Shqipëri, por kudo ku ka shqiptar në trojet shqiptare, cili është vizioni nëpërmjet të cilit po udhhiqet populli shqiptar, kombi shqiptar brenda Shqipërisë londineze, apo edhe jashtë saj në Kosovë, në Maqedoni, apo në troje të tjera. Çfarë po ndodh dhe çfarë pritet të ndodh? Për këto dhe për të tjera, kam kënaqësinë që në këtë hapësirë të kem të ftuar analistin, publicistin, e mgjidha shkrimtarin dhe intelektualin publik nga Maqedonia, nga Shkupi, zotin Kim Mehmeti. Zoti Mehmeti, të falenderoj që erdhe në studion e Shijak televizion, është kënaqësi. Një kënaqësi kam ardhur. Ne do të diskutojmë goxha sot, sepse çfarë të doni. Edhe hapësira juaj është goxha e gjerë. Ka një paqartësi të gjendjes së shqiptarëve kudo ku ata jetojnë në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, qoftë edhe në Malzi, pavarësisht se sot shqiptarët fituan komunën e Tuzit, edhe kjo është një gjë e mirë, le të themi, duket sikur ka një ngecje të situatës politike, sikur ka një mjegullim të vizionit. Çfarë po ndodh në përgjithësi me këndvështrimin tuaj? Unë nuk jam tashti, nuk pretendoj se jam ndonjë njeri që është ndonjë specialist apo që edhe aq mirë i kupton gjërat, mbi gjitha jam shkrimtar, po ka diçka që kështu mund të shihet edhe pas syzat e ndonjë eksperti. Ajo që shihet qartë është kjo se të tjerë thatë ju që Shqiptaria ndodhet në një uskryq, ku thuaj se ke përshtypjen se s'din si të tjerë. Në vërtet besoj se bëhet fjalë për atë që Shqiptaria e harxhoi kohën e politikave të mosbërjes politik, po vetëm të premtimeve të rreshme, vetëm të pritjes se do të vinë gjërat e mira nga diku jashtë, që ndonjëri do të na sjellë. Shqiptaria jetoi dekadat e kohës se e turist për demokracie, ku demokracia u kuptua si llafazani, ku gjithë do të flasin çfarë na kujtohet edhe mjafton ajo të realizojmë të drejtat. Pastaj Shqiptaria jetoi thuajse më shumë se 2 dekada, kur demokracinë e kuptonte se politika është biznesi më fitimprurës. Edhe ku nëse do të pasurohesh, nëse do të bësh që je dikushi, që je vlerë, duhet të merresh me politikë, se ajo të bën shumë ngutshëm, të bën të pasur ngutshëm, të bën edhe të njohur ngutshëm, të bën edhe që njerëzit të përkulin kur shkon në kafene, të gjithë të përshëndesin, të gjithë të nashtrojnë. Që është më e keqja. Kësaj filozofi ju nashtruan edhe njerëzit që i konsiderojme të mençur, njerëzit që janë të profesioneve të ndryshme, që janë specialistë të ndryshëm. Dominoi mendësia politike. Një mendësi e mbrapsht politike, që politika t'i sjell të gjitha. Ndërtet ne nuk e kuptuam se politika është si ai buldozeri i madh që e hap rrugën, po mbrapa udhtohet me makina të mira, udhtohet me lokomotiva të mira, udhtojnë udhëtar që i njohin rrugët mirë, udhtojnë njerëz që dinë ku duan të arrijnë, jo njerëz që nisen rrugës edhe pasi nisen në rrugë e pyesin njëri tjetrin se ku duhet të shkojnë. Kështu i ndodhi shqiptarisë. Neve në një farë mënyrë na ndodhi që u nisëm rrugës së demokracisë e pastaj filluam ta pyesim njëri tjetrin se ku jemi nisur e ku duhet të arrijmë. Edhe unë shpresoj se kjo është periudha e fundit ku Shqiptaria duhet të prodhoj politikë, duhet të pyet çfarë don ajo, ku është nisur, ku do të arrijë. Sepse nëse ne vazhdojmë kështu që pyesim njerëz çfarë do të na thanë ambasadorët e huaj, ku duhet të shkojmë, atëherë s'është politika jonë. Pikërisht në situatën ku ndodhemi, 3 dekada pas rënies komunizmit këtu në Shqipëri, 2 dekada pas marrëveshjes së Ohrit në Maqedoni dhe 1 dekadë pas shpalljes pavarësisë së Kosovës, ëndra më e madhe e të rinjve e të ardhmes politike është që të ikin. Çfarë është kjo? Kjo është jo kur çfarë po ndodh? Mund të ndodhë edhe më i keqe që mund të ndodhë një populli. Ne jemi mosbesues në vetvetes. Ne jemi mosbesues, sepse ne i shkatuam edhe modelet të cilët duhet një iri t'i sheh,
edhe të thotë që duhet të bëjmë këtë dhe duhet të jemi si ai. Cilët janë ato modele sot nëse i shohim? Ato modele sot janë të njerëzve që mund të blejnë diplomën, mund të blejnë doktoraturën, pastaj mund të bëjnë edhe profesor. Do me thonë, në një shoqëri ku çdo gjë mund të blihet, ku mund të blihet edhe ajo që nuk shitet, atëherë është normale që aty ai që vlen, ai që don të ruaj portretin e vet, e ka të vështirë të nështrohet edhe të gjej aty ndonjë shtek që do thotë ky do të jetë rrugëtimi im. Dhe prandaj Shqipërinë tona u bën në një farë mënyrë të pabanueshme për rinin shqiptare. Prandaj Shqipërinë tona u bën thuajse varreza masive të shpresave dhe ëndrave rinore. Dhe kështu që Shqipërinë tona thjesht u bën vende ku paturpësia ndonjëherë është vlerë, edhe ku është e turpshme të turprohesh të zanë. Sepse ju keni rrethana kur një iri i cili sjell vlerat të veta, ai duhet të nështrohet ndonjë rrugaçi i cili ka para dhe e shkel me makinën 200.000 euro. Dhe në asnjë rrethana kur rënohen standardet, kur rënohet sistemi vlerësues, normalisht që aty shumë vështirë mund ato mjediset të jenë vende ku i riu mund të androj lirshëm, se shini, jeta si do që tjetë, jeta e një të riu është përplot me andra, mirë pa i duhet të jetoj me atë që ta sjell realiteti, atë sjell realiteti shqiptar. Realiteti shqiptar sjell vetëm pritje për popullin, a pasurim të ngutshëm për politikanët. Këtu popullit i ofrohet vetëm atë durim, mirë po, atë ja ofrojnë politikanë që fare s'kanë durim kur bëhet fjalë për pasurimin e tyre. Janë aq të adurueshëm sa që për 4 vjet bëhen aq të pasur se kanë ndonjë pus të naftës, si sheikët në përvendet arabe. Edhe e tërë kjo sjell një pakënaqësi e cila te i riu i cili do ngutshëm të ketë, të veproj, të realizoj dëshirat dhe ëndrat e veta, normalisht çdo gjë është ndodhur në një dëshpërim të madh. Megjithatë le të kalojmë pak më në specifik. Ju jetoni në Shkup, aktivitetin tuaj e zhvilloni në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut tashmë. Kemi një aleancë midis Partisë në Pushtet dhe Partisë Shqiptare Bashkimi Demokratik për Integrim për një kandidat të përbashkët për president. A sjell shpresë kjo për faktorin shqiptar në Maqedoni? Faktori shqiptar në Maqedoni më s'pare ngecë në shumë gjëra tjera, që është bërë pak edhe pa kuptim, sepse kemi sinqert, kam filluar më duket e neveritshme edhe vetvetja, se kur lënë përshtypje se vetëm kritikon. Unë nuk u takoj njerëzve që mendojnë se politikanët zgjedhen vetëm që ne kinset, mendimtarët kanë të shkallë. Mirë po nga ana tjetër nuk dua edhe të takoj njerëzve të cilët tani mendojnë se atë që e thot politikani ti vetëm duhet të thuash po ashtu është. Dhe në Maqedoni ndodhe ajo që në një farë mënyrë ndodhe mbar shqiptarisë. Shqiptaria nuk prodhon politikë, po shqiptaria vrapon pas asaj që bëjnë të tjerët, fqinjt, ndërkombëtarët, nuk prodhon. Më thoni ju cila është politika që e bën Shqipëria? 27 vite, shqiptarët, Shqipëria, Kosova bënin ligje që t'i pëlqej Europa. 27 vite, ne shqiptarët e Maqedonisë bënim atë që kërkonte nga ne Europa, që të ruajmë stabilitetin e Maqedonisë. Do me thënë, ne pranuam se ne jemi ata fajtorët që kur destabilizohet edhe stabilizohet Maqedonia. Pastaj, 27 vite, Shqiptaria në përgjithësi pranoi rolin e fajtorit kujdestar për stabilitetin e Ballkanit. Duhet të them me këtë. Në rrethana kur ju nuk prodhoni, nuk keni koncept qartë edhe për Shqipërinë, çfarë Shqipëri e doni. Po ju tërë kohë në bëni ligj siç do t'ju pëlqej Evropa, e mandej nuk e zbatoni fare. Ajo do të thotë se ju nuk keni kontakt edhe me popullin e juaj, se ju asnjëherë nuk pyetni çdon populli. Po ju gjithmonë i mbani veshët kthyer nga atë se çdo të thonë, ç'duan evropianët nga ju, çdon faktorin ndërkombëtar nga ju. A çdon populli juaj, ç'pret populli juaj nga unë, kur këtë çështje nuk e kanë shtruar politikanët tanë. Kjo e njëjta ka ndodhur edhe në Maqedoni. Në Maqedoni ju keni një për çfarë që bën BD-ja.
kryetari i BD-s 27 prej 2001-shës, sa i bjen 16-17 vit, Ka 20 vjet. një refren e ka thënë. Është mirë, ardhmëria e Maqedonisë është në NATO e në BE. A duhet të kesh tru që këtë të thuash edhe këtë të kuptosh? Po normalisht, ku mund të shkoj Maqedonia? Ku mund të shkoj? Cila mund të jetë? Bande vazhdon. Ardhmja e ne shqiptarët, neve do të na bashkoj Brukseli. Të ishte një pyetje logjikshme. Thua, si do të na bashkoj neve Brukseli, kur ne s'mund të bashkojmë vetë? Nga ana tjetër, ti ndëgjon kryeministrin e Shqipërisë që thotë flet për bashkim kombëtar. Ai e copzoi më Shqipëri të vogël e bëri copa, e bëni një patjake. E ktheu atje ku ishte në kohën e verit. Mirë po pretendon që ti bashkoj gjithë shqiptarët. Nga ana tjetër keni atje një president të Kosovës, i cili ka ngul kam të zbatoj konceptin e Dobrica Ćosićit, një koncept sërb. Korrigjim kufish. Edhe do të na bëj budallen, se jo t'i japim ne diçka Serbisë, po t'i marrim Serbisë. Domethënë Serbia nuk e njoh ka Kosovën, vetëm pse Kosova nuk don ta merr luginën e Preshevës. Kështu del, sipas asaj që ai na e kupton. Se çdo të thotë korrigjim kufish. Do të thotë vetëm të marrësh, nëse është ajo ne, normalisht kush don të merr. Në një farë mënyre, nga që nuk prodhon politikë autoktone, po vetëm ua bëjnë qefin dikuj edhe atë pa ju a kërkuar gjithsaq në ato përmasa, këto harruan, këta prisit tanë, partijake, shtetërore, bushte, harruan që është kryeministër i Shqipërisë, që nuk është përfaqësues i Brukselit këtu. Ai harroi atje që është ai kryetari i BD-s, harroi që është përfaqësues i shqiptarëve, nuk është i deleguari, se kur e ndëgjon ndonjëherë ke përshtypjen se është i deleguar i Kombeve të Bashkuar, edhe që duhet vetëm të referoj si është situata në Maqedoni, edhe si ai e parashes zgjidhjen, t'ju atë çoj një raport të tillë, edhe ata t'i thonë, faleminderit apo ajo s'është i yni. Andaj me politikanët shqiptar, përgjithësi ndodh diçka që është po që ka të bëjë edhe me problemin më të thellë se kaq, që ata i kthejnë popullit vetë një ditë të vetme, ditën kur votohet. Edhe pas asaj, ata përqendrohen, komunikojnë me botën e jashtme, nuk komunikojnë më me popullin. Së qoftë, ratifikimi i marrëveshjes Prespës, ndryshimi i emrit të Maqedonisë, faktorizimit, je përshtypjen sikur shqiptarët janë faktorizuar disi më shumë me pjesëmarrjen për krah DSTM-s kryeministrit Zaev. Ligji për gjuhën shqipe ende nuk ka kaluar. Kryeministri Zaev vonon shqiptarët ende nuk ushtrojnë presionin e duhur. Ka një lloj dinamike sikur shqiptarët e kanë dëshiruar këtë lloj gjëje, që të shkojnë në këtë drejtim. Nuk e shihni dhe ju të tillë, tani ndryshimi vjen ngadalë ndoshta edhe. Po atë që janë ngadalë. Atë që ngadalë janë ndryshimet e shqiptarisë, sa që i ndodh shqiptarit që certifikatën e lindjes ja jep Jugoslavia, atë të martesës ja jep Maqedonia, atë vdekjes ja jep Maqedonia Veriore. Do me thënë në 4 shtete, një jetë shkurt, 60 vjeçare, e kalon në 4 shtete, kaq është e ngadalt. Do me thënë nuk arrin që duhet të them. Varet edhe me çka i krahasoni gjërat. Nëse i krahasojmë ne sendet me atë që ishte në komunizëm në kohën e verit, ne tani jemi si në paradis. Mirë po, unë nuk i krahasoj gjërat me më të keqen që ka qenë, unë i krahasoj me më të mirën që ka mundur të jetë. Pastaj, ju nëse nuk harroni se jetoni në kohën e internetit, kur disa të mira të sjell kjo koha e globalizmit, ju edhe si kur mos lëvizni fare, disa gjëra ju vinë. Nuk mundet sot gjuhën shqipe juve dikush t'u ndaloj në Maqedoni, ku që ju e keni në internet. Çka ka të më ndaloj mu? Librat do të më ndaloj të shkrimtarëve të Shqipërisë. Domethënë, disa gjëra të vinë edhe sikur t'ulesh në shtëpi, edhe fare mos veprosh ai s'ka ç'të bëj. Kur jemi të zyrtarizimi i gjuhës shqipe, nuk është e vërtetë që është zyrtarizuar gjuha shqipe. Askund nuk përmendet gjuha shqipe, po përmendet gjuha e etnive që jetojnë mbi 20%. Domethënë nëse 20% kinezë vinë jetojnë në Maqedoni, atë do të jetë gjuha zyrtare e tyre. Nëse ne bim në 18%, s'ke gjuhë zyrtare. Nuk është bërë zyrtarizimi në bazë të autoktonisë,
popullit autokton që jeton aty, po është banë në bazë të përqindjes. Edhe nuk përmendet gjë, unë nuk e mohoj se ajo përparon, që ka asim në atë që ishte para 10 vjetës, tash të Shqipja përdoret shkallë më të lartë. Mirë po, atje gjerave nuk ju vjet pikë, mbeten disi hapur. Ju përmendet edhe marrëveshjen e Presmës. Në shpesh e përsëris këtë edhe ja bajnë e veriqëm edhe vetë shini. Në Ballkan marrëveshje ndonjëherë në shuen edhe për atë për të shtuar mos marrëveshjet. Edhe marrëveshjet nuk kanë, cila është marrëveshja e Daytonit, të zonë, që u bë Bosnia. Qërë u bë shtetë Bosnia? Jo. Është më pak shtetë se ditën kur është në shruajt e marrëveshje. Po të ashtë ndodhe njëjtë edhe në Kosovë. Kosova është shtet I pranuar, aq qindra shtete, mirë po del prezidenti asaj edhe të do t'i korrigjojmë kufit. Më thonë, s'është ajo Kosova I njëjtë. Dhe si mund të korrigjojnë kufit dy shtetet të cilat nuk e kanë pranuar njëri tjetër. Për kufit mund të diskutojnë dy shtetet barabarta, që e kanë pranuar, që janë sovrane, edhe mund të ulen edhe thonë që ajde, këtu ku është e mërvija e bëjmë drejt. Por nuk mund e lëshu kur ai që të ka bë krime luftës me viktimën, të ashtë ullet. Këtu janë marrëveshjet në Ballkan pak vuajnë edhe nga një element, sipas meje. Asnjëherë marrëveshjet mes Ballkanasve nuk kanë shprehur dëshirën e popujve, po dëshirën e qendrave të vendosjes. Kështu është edhe marrëveshja e Presmës, edhe duhet të jemi korrekt. Dëshira e fuqive të mëdha. Sigurisht, edhe prandaj këto marrëveshje nuk kanë afat gjatë, nuk jetojnë gjatë. Jetojnë 20-30 vite edhe prap kthehet ku ka qenë. Edhe nuk duhet të harruar marrëveshja e Presmës. Referendumi për atë marrëveshje dështoi se populli I Maqedonas nuk doli, do të thënë ai nuk shpreh dëshirën e popullit Maqedonas. Ajo shpreh ajo marrëveshje ndoshta dëshirën e shqiptarëve, po jo të Maqedonasve. Dhe çka nëse nesër vjen një garnitur politike që ta kthen emrin aty ku ishte? Se kushtetuta ndryshon. A kanë ndryshuar gjërat, vetë do ta mbyll me Maqedoninë me këtë pyetje. A kanë ndryshuar gjërat për shqiptarët, zoti Mehmeti, me ikjen e Gruevskit? Gjërat Prokuroria speciale duket sikur po funksionon. Regjim më të keq se ai s'mund të ketë, me atë bën ndryshimi vetë fakti që s'është. Regjimi VMRO, BDI, ka qenë diçka që me vërtet ishte pa kuptim të ndodhë ajo. Diçka e ngjashme është duke ndodhur tash në Shqipëri, se ndodh një çudi në për këto disa vende të Ballkanit. Vendimshme është që pjesa e saj ishte BDI-a, që ishte partia shqiptare. BDI-a e kam thënë e do e përsëris gjithmonë. Mos e kishte mbështetur BDI-a, ai do të binte shumë më herët. Sikur BDI-a do të bënte prap qeveri me Gruevsin, sikur ndërkombëtarët të mos e kishin shtrënguar, mos kishin kërkuar ndryshe. Mëkati I BDI-s është për një nuancë më I madh se atyne, sepse BDI-a mund atë regjim të rënonte kur të donte, por nuk e rënoi pse kishte interese personale, nuk e bëni atë as për shqiptarët, as për NATO, as për BE, po e bëri pse janë përfolur që zyrtarët BDI-s kanë pas edhe pasuri këtu në Shqipëri, madje në gjithë. Po edhe I kanë, edhe atë e kanë bata në bashkëpunim me këto sheikët e juaj këtu, që janë në Shqipëri. Se në mes elitave politike shqiptare, mbarë shqiptare, e dini çfarë vetëm bashkëpunon, është sinkronizuar. Krimi e ka formuar Shqipërinë e madhe. Edhe në cili sinkroni mes Ramës, Thaçit dhe Ahmetit. Shini, ata nuk ka aty ndonjë ndreshje shumë interesante, shumë. Ata njëherë e para që I bashkon është kjo, që ta shtojnë jetë gjatësinë politike, që të mbetjen në pushtet. Sepse vetëm mbetja në pushtet ata I shpëton. Ata nuk munden, nëse dalin ato prej pushtetje, ata rrezikojnë shumë. Sepse shtohet një pyetje logjikshme. Si mundet, me të vërtet, ju nga politika të bëheni pasanik? Edhe unë do e them gjithmonë. Vetëm hajduti mund të pasurohet nga politika. Nuk mundet I ndershme, se duhet një, mund shpesh më thonë, ku ke argumente? Argumente është shumë e thjeshtë. Le të kenë ato nga 2.000 euro rrogë mujore, 4 vite. Ka 48.000 euro, sa I vjen 200.000 euro. Pa aty në vetëm një makinë kushton 200.000 euro. Ndërkohë ato kanë gazet, këtu në
si Shqipëri ju keni politikanë që asnjëherë, asgjë nuk kanë punuar, a kanë për shembull shtëpi që kushton 6 milion euro, edhe kanë banjoja e tyre kushton sa një fshat shqiptar. E nga kjo. Andaj, edhe kjo i lidh, elitat tona politike kjo i lidh. I lidh hajdutëria, i lidh pandershmëria, edhe i lidh bindja se thjesht e Shqip nuk dinë edhe asgjë të punojnë për me politikë, se ndodhi një absurd, doli se te ne s'ka profesion ma të letë se të bësh politikan. Se politikan çdo njeri bëhet mi. Në botë, bile edhe te ne të bësh rojtar i kopshtit zoologjik, të kërkojnë nga mjeku vërtetim se jeme gjitha të rasat i ke në vend. Të te ne bësh prezident i shtetit e kur së pyet, a jeme të gjitha asje. Se te ne më letë gjenë vrasës me pagesë, apo kandidat për kryeministër, se sa një automekanik të mirë. Sepse jetin me nësi ma letë me atë e mirësh. Ju nuk e vëreni edhe që ndodhë me rinin tanë, me një pjesë të rinis. Do në të bëhen o gazetar, o këngëtar, o politikan. Sepse këto e në të profesionet ku fiton shpejt e letë. Edhe, mirë po, unë e thash, është vetëm një mëkat bëjmë ne kritikët, që u bëm kritikë edhe bile, edhe ne shënduam kritikën në biznes, jetojmë prej asaj. Në një gjarë ne bëjmë mëkat. Ne nuk e pranojmë se nuk është e vërtet se te ne u korruptuan vetëm politikanët, po ajo shkoj më thellë. A ju kujtojt juve, kush i pari kërkoj nga kryeministri i sotëm i Shqipërisë, që të bashkohet me gjithë qelpsirat, po vetëm të ndrojmë doktorin. Ishin këta, me një hapurit, që debatojnë, që i tregojnë këti populli si duhet veprojnë. Ata e thanë të parët, që me gjithë, nëse ti pranon, i thua ndo njëri që me gjithë qelpsirat të lejojmë vetëm e janë në pushtet, atër qelbet i tërë shteti, edhe qelbet shbashku me ata edhe tjerë. Unë e shoh që ju me zitë prisni që të vinë në Tiranë të kryeministri. Jo, nuk e kam atë, nuk e kam, për kunda do të tregoj tash të diçka. Unë jam munduar, ju gënjen ai që thotë se ka shumë gjëra që edhe unë nuk i them. Nuk i them, o nga friga se, do të keq kuptohem, o nga friga se më rizikohet diçka. Mirë po jam munduar që mos them diçka që nuk e mendoj ashtu. Unë kam thënë që rotacioni në Shqipëri është i domosdoshëm, kur ishte në qeveri PD-ja, që nuk shkon ma kështu. Nuk shkon. Sepse, mirë po, kush mund të paramendonte se kjo do ndodhë? Unë s'munde, se unë mendoja se mos tjetër është mësuar nga gabimet e ashme. Po, paska edhe ma keq, kanë thonë këtë të pletë se keqja nuk ka fund. Po përpara se të vim në Shqipëri, në finalen e ngjarjeve politike që po zhvillohen në Tiranë, duhet të mbajnë pak tek Kosova. Nuk po ju shtyres se çfarë mendoni ju për Hashim Thaçin apo për idenë e vet të ndryshimit kufive apo të coptimit Kosovës, sepse presupozoj që s'ka se si një shqiptar normal të jetë dakord me atë. Më ndjeni nëse ju paragjykoj pjesë, por presupozoj këtë tjetërin që politikanët e Kosovës, kasta politike e Kosovës gjendet e friksuar nga gjykata speciale dhe nga presioni ndërkombëtar për shumë arsye. Si mendoni ju që mund t'ua bëjmë neve atyre që t'ua heqim të frikë dhe bashkë me heqjen e frikës t'u heqim edhe idet për shitjen e Kosovës përmes formave të ndryshme, përmes koncesioneve, përmes dhënies së trepçës, edhe përmes rastit të fundit të dhënies tokës shqiptare Serbisë, vetëm për të shpëtuar nga gjykata speciale. Nuk mundemi. Pra, si t'i shpëtojmë shqiptarët nga frika? Personalisht, të me keqare, mendoj se ne shqiptarët do të paguajmë çmim të madh, se ne i himnizuam, ne i mitimizuam disa nga këta që janë tash që ndjen të mëdhenj, edhe me duke ne jemi nga pak edhe i vetgënjyem se janë shumë të rëndësishëm për këtë popull. Ne ngatruam disa gjëra, kur them ne, unë nuk fesoj popull, po popullin e legjitimojnë elitat që ka, elitat kulturore, elitat shkencore, elitat politike. Dhe ne, elitat e këtij populli, u treguam shumë të dobët, shumë materie që nuk funksionon, sepse, tash duhet ne të jemi objektiv. Asnjë nga këta politikanëve nuk na erdhi nga jashtë, nuk erdhi askush të thotë, po ne imponuam si vlera, edhe ata e kuptuan mirë, edhe tani gjithë këta politikanë në një farë mënyrë janë të kapur.
Sepse edhe prendimi e kuptoi një lojë shumë të mirë, që është pak mendësi komuniste, që shqiptari më i përdorshëm është i korruptuari. Bile që edhe më lehtë mund të ndërtoj shtet, sepse është më i dëgjueshëm edhe një kohë. Edhe këtu dalim mandej te ajo që ku ne ndjej fajsinë e ndërkombëtarëve, që ata flijuan çdo gjë në emër të stabilitetit. E stabilitetin dihet kush ta siguron, ai cubi i fshatit, nuk ta siguron akademiku apo shkrimtari apo balerini. Dihet ai foti, muskulozi, ai që ka qafën si dash. Edhe ta tillët e kapën në shqiptarinë në dorë, edhe ata e kanë. E tani duhet mjeshtria e madhe si t'ua marrim. Si t'ua marrim atë dheun njerëzve të tillë. E kjo është ajo, nuk ka të bëjë më me presidenti i Kosovës mund të delë prej lojës në cilën është futur, sa ai është ka për keq nga të gjithë nga pak. Si mund të shpëtojmë neve atë që të shpëtojmë Kosovën, sepse ai ka në dorë diçka shumë të rrezikshme. Si një popull që lejon fatin e tij, ta caktoj një grup njerëzish, ka probleme më të mëdha se kaq, edhe nuk është më problem si të shpëtojmë ne nga presidenti i Kosovës, është problem ku i kemi ne gjithë ata njerëz që thonë se mblejnë çka. Në shqiptarin ka me mia profesor, ka me mia njerëz që shkruajnë libra, që shesin mend, ku janë ata? Prandaj më e dhimbshme është kjo që ndodh pas skenë, ndonjëherë mu nuk më trishton gjitha që çfarë si vepron presidenti i Kosovës, apo si vepron kryeministri i Shqipërisë, apo edhe opozita e Shqipërisë. Mu më trishton heshtja e strukturave tjera që duhet të flasin. Nuk mundet të ndodhë kjo, për shembull, askuj në botë ku ka strukturat të shëndosha, ku i ke të gjitha shtresat që duhet të ketë një shoqëri. Nuk mund del të kryeministri, për shembull, të përbuz çdo gjë, edhe të shpallet vetë mesia, që ai është njeriu që i di të gjitha, ai di ç'është edhe arti, ai di ç'është edhe politika, ai mund edhe të përqesh pse ke ndonjë tmet fizike, ai mund të tallet me ty, e të gjithë tjerët heshtin. Aq më shumë dalin edhe, apo kur dalin, tashti më shumë kërkojnë arsye tim, pse edhe ajo mundet, se sa të kërkoj, se nuk mundet, ti je i zgjedhur i im, edhe unë kam të drejtë ty të gjej, të kërkoj, të djele të meta, po ti s'ke drejtë të më përqeshësh mua, sepse ti e ke kërkuar votën time. Pasi ti e kam për përqeshje, pse e don edhe votën time? Domethënë, këto gjërat janë pak më thellë se çkaq. Nuk është si të shpëtojmë ne nga presidenti i Kosovës apo nga ky, po si të shpëtojmë nga një mendësi që mendon kështu, që politikani i keq, i partisë sime, nuk është edhe gjitha që i keq, po i keq është vetëm ai palës tjetër. Se kjo është ajo që e dëmtoi shumë shoqërinë shqiptare. Se ne fillon të mendojmë atë që e kam përsërit shpeshherë, që hajduti i partisë sime, që më jep diçka mua, nuk është hajdut. Hajdut është vetëm ai partisë kundërshtare që merr nga unë, nuk më jep. Edhe ne kështu harruam. Ne u mësuam të ndërtojmë pushtet, po harruam se shkatrojmë shtet. Edhe mund të them diçka, mund mos jetë ashtu, ndoshta e teproj. Shqiptaria investoi shumë në parti të forta, në pushtet, në qeveri të fortë, po fare harroi shtetin. Harroi se shteti, se pushteti bëhet për ta forcuar shtetin, jo për ta dobësuar. Edhe ne prandaj kemi edhe këtu ta mbyll. Kemi parti të pasura, kemi politikanë të pasur, dhe sa më shumë këto pasuron, aq më shumë shtetet Shqipërinë tona varfrohen. Dakor, por zoti Rama në 6 vitet, sa janë bërë 6 vitet qeverisjes së tij deri më tani, këtë pagull ka patur të bëjmë shtet. Njësoj siç thoni ju. Cili është kundërshtimi juaj me kryeministrin e Shqipërisë në parim atëherë? Derisa ai do të bëj shtet, juve mendoni që neve nuk kemi bërë shtet, por duhet të bëjmë shtet. Sikur të jetë edhe çdo gjë siç thot kryeministri i Shqipërisë, sikur çdo gjë që thot ai të jetë ashtu, që gjithë tjerët, 7 milion shqiptar, asgjë nuk din, vetëm ai din. Apo, ta zam që opozita asgjë nuk vlen, gjitha të këqijat që ka bërë. Është një pyetje e logjikshme.
Po si mundet ati çdo ditë i haxhojnë njerëzit, bile edhe njerëzit e atij që mundin ta mbrojnë. Që se njeriu i logjikshëm ande ka edhe një logjik për tek saj. Nëse unë mendoj se gjithë përpos meje gabojnë, gjithë nuk janë të aftë, demokracia dini ç'është? Atë që e don shumica, e shumica ka drejt edhe të gaboj, atëherë ti vëlla tërhiqu. Nëse mendon se këta gjithë. Ka këtu një problem për tek saj. Problemi është ky. Ju nëse e vëreni në diskursin, në mendsin, kur kritikojnë politikanët njëri tjetrin, ndonjëherë është e pa kuptim. Për që kryeministri juaj shpesh e kam dëgjuar thotë ne duhet ta ndryshojmë klasën politike që 27 vite këtë popull e shtetit. Ai 20 vite është në politikë, ai 20 vite është në pushtet. Po i duhet të filloj të ndroj vetveten, mos tjetër të ndryshoj vetveten. Pastaj, ai tankon flet për institucione, për rend demokratik. Po si mund të flasësh ti për rend demokratik kur ti e ktheve shtetin e bëre shtet një partijak? Se mbeti vetëm në Parti Socialiste. Këta i dogjen mandatet, kryeministri është duke i ndjek institucionet e shtetit, sepse ai tash çfarë do të bëj? Do të bëj një parlament që do të arnoj me kuta diun me cilët deputet, do të bëj edhe institucione shtetërore që siç ja do që mirë, po ato nuk janë institucione të shtetit, ato janë institucione të kryeministrit. Edhe kështu vim taj rrëfimi i fundit, që Shqipëritë tona nuk ndërtojnë institucione që do e forcoj shtetin, po që do e mbrojnë partin, do e mbrojnë individin. Edhe kështu institucione shtetërore të Shqipërisë, të Kosovës edhe në Maqedoni është shndruan në mbulesë të nën tokës politike. Ato nuk janë institucione që diçka. Edhe kështu që ndërtuam fund u bë një rrjetë e cila ndërton një sistem çuditshëm i cili nuk pranon njerëz të ndershëm, edhe nuk pranon njerëz që kanë kokë. Nuk pranon ky sistem, sepse nëse je i tillë, ti bile nuk je i pranueshëm as për opozitën as për pozitën. Nuk ja vlen, ti nëse je kritik, nëse ke mendim tënd, asnjëri s'don. Ju shihni çfarë bën kryeministri, atë mund ta regjistrojë çdo njeri nga jashtë. Ai don bile sa më anonim t'jesh, edhe ndoshta e teproj ndonjëherë kur them, edhe sa më tul të ke moralin, sa më tul të ke dinjitetin, sa më tul të ke edhe shumë çka ma lartë ngjitesh në piramidën shtetërore. Se në momentin kur ti kundërshton, edhe kur thuve diçka që nuk shon, me një shpallet armik, edhe mendësia me cilën shoqëritë shqiptare ndërtojnë demokraci është mendësi komuniste, leniniste. Ajo mendësi është që o me mu, o vdes, nuk ka mes, nuk ka diçka që ti mund tash të ekzistosh si njeri i lirë. Si një njerë si sillen ata ndaj kundërshtarëve politik. Nuk mundesh ti në media kur kritikon. Shinja pastaj si sillen ata ndaj policisë. Policia, kur vjen, është me partinë në pushtet. Nuk është me qytetarë. Si është një sjelljen e policisë gazin helmues, që nuk ishte thjesht gaz lotësielës ndaj protestuesve, të kujt të do të qofshin. Unë tash nuk flas për ata 10.000 polica janë, po flas për atë që komandon. Prandaj për me policia në Shqipëri kuptohet kështu, që kur viun në pushtet, çdo njeri cilën unë e konsideroj armik është edhe armik i policisë, edhe nuk vlen ata shqiptarë. Do me thënë, ajo polici prandaj nuk ndërtuam ne institucione të shtetit që e mbrojnë shtetin, ne ndërtuam institucione që e mbrojnë qeverinë. Edhe nuk arritëm dallojmë se qeveria nuk është shteti, qeveria vjen e shkon, ajo që duhet mbetet e fortë, që duhet mbetet gjithmonë e jona, e bukur, e çka përpara është Shqipëria, është Kosova dhe është ajo pak Shqipëri në Maqedoni, domethënë. Edhe ne duke u nisur nga kjo çfarë bëm armatë që i shërben atij të parit të shtetit, bëm polici që ditën kur vjen ky kryeministër edhe ky kende ka ky armik, policia e ka armik, edhe vjen nesër tjetër, kështu sillet. Nuk ke institucione, kështu sillet gjykatë, se cavin në një parti tjetër, edhe ti ke ditë ku shkon tash ti në burg, shkojnë kundërshtarët e kryeministrit, nuk mund të shkojnë ato të opozitës. Tash s'ka fare gjykatë kushtetuese, s'ka fare gjykatë. Po s'ka. Sepse kryeministri ju edhe atë mund ta bëj. Edhe unë habitem si s'ka, do të habitem ndonjëherë pse s'ka hap edhe ndonjë
gjykat veten, me gjykatësit e vetë t'i emroj, sepse televizionin e ka të vetën, gjithë e ka të vetën, policinë e ka të vetën, mundet edhe një gjykat që ndoshta do i Ka quajë. njerëz që mendojnë se ai de jure është duke e bërë pavarësisht se Po, edhe ai dhe zyrtarisht, mu më pëlqen diçka te kryeministri që ja pranoj. Ai është i sinqert dhe nuk i fshe gjërat. Ai del për shembull dhe thotë pyetje në kazana, dhe gjithë mirëmi me te. Ai del të çishi këtu nuk vlen kur gjë. Ai del tallet me njerëzit. Që është mendoni juve që kryeministri Rama ka besueshmëri ndërkombëtare, duke qenë se mund të etiketojë herë pas here edhe media ndërkombëtare. Jo drejt për drejt me termin kazan, po e lë të nënkuptohet. Sini. Tani janë gjanat pak Megjithatë, aty ka shumë qefi të dalë për shembull në televizionet italiane për të legjitimuar faktin që pushteti në Shqipëri është i qëndrueshëm, nuk po lëkundet. Ndonjëherë atë duhen ta shohim se edhe për arsye, besoj, vende edhe për arsye tjera, se sa në vërtet te ne çdo gjë është kryeministri. Se sa ne shqiptarët për shembull nuk dim edhe të zgjedhim, nëse doni ta them deri në fund. Sepse në momente që ta shohin se edhe sa ne si funksionojmë ne shqiptarët, se deri ku mund na çojë një kryeministër i ynë ne prap të heshtim. Heshtja është trishtuese te shqiptarët, merrem me vesh. Heshtja është trishtuese. Mosbërja është trishtuese. Duhet kuptuar një gjë. Revolta që heshtet, shëndrohet o në përkulje, o vetëm në lot, ajo një dit vdes dhe plas njeriun që vuën, jo atë që ta shkakton vuajtjen. Revolta që nuk shëndrohet në veprim, ajo një dit shëndrohet vetëm në lot, edhe të çon të ikësh. Revolta që nuk ka kur një farë rrezatim jashtë që ta hetoj që ai që të revolton, shëndrohet në atë që janë shëndruar Shqipërinë tona, shëndrohet në ikje, edhe në fund, ajo revolt e heshtur, që nuk ke guxim ta shprehësh, në një ditë shëndrohet në pandjeshmëri ndaj fatit tonë. Më vjen keq, edhe ndonjëherë më trishton që ne shqiptarët nga dalë edhe bëhemi popull i pandjeshëm ndaj fatit tonë. Posa që të pandjeshëm ndaj shteteve tona. Andaj edhe ne më shumë mendojmë se si do ikim. Ne edhe fëmijët kur na lindin, kemi filluar t'ju vëmë emra që mos t'i zbulojnë se janë shqiptarë që në kufit kalojnë ma lehtë. Giovanni, atë që i bëjmë gati, se s'mund ndodhin gjëra trishtuese që në ndije ne nuk i themi se janë ashtu, po ajo është refleksi i asaj, se ti e sheh që thua këtu të më rritet mu fëmiu. Po shihni Shqipëria çfarë ndodh. Po Shqipëria jeton prej protestës në protestë. Këtë që e bën sot PD-ja, para 6 viteve e bënte PS-ja. Domethënë këtu vetëm ndrohen rolet e protestuesve. E njëjta ndodh. Çdo të pyetja pse ndodh e njëjta. Se këtu çdo gjë ndryshon, po nuk ndryshon mendësia se do të vinë politikë që të pasurohen, që të realizoj ambicjet personale, edhe këtu përfundon gjithë koncepti shqiptarëve për shqiptarinë. Jemi në një sistem monist i cili ju vetë artikuluat, sistemi partijak, i cili nuk është krijuar tani, por tani ka një protagonist, që është kryeministri i tanishëm, kryeministri Edi Rama. Si mund të dalim nga ky sistemi monist përmes alternativës imediate të opozitës, nëse ju e mbështesni apo jo, apo juve jeni i mendimit për një përmbysje të kastës politike në tërësi? Për të dalë nga sistemi monist, po e theksoj dhe njëherë, i këtij personazhi që është tani, i këtij kryeministri, por edhe i mendësisë së tillë. Nuk e di, aq shumë shpesh mendoj se ne qytetarët duhem edhe nga ajo se të gjithë ne dim zgjidhjen, në fund del që s'ka zgjidhje, apo zgjidhja si të arrijë. Nuk e di, po mendoj se Shqipëria, ky kryeministër është duke e çuar Shqipërinë drejt një përplasje edhe më të madhe se kaq. Kjo është trishtimi im, nuk shpej kjo dëshirën time, po shpej trishtimin tim, do me thënë më trishton ndjenja se ky kryeministër është aq i pandjeshëm ndaj vërtetave që e rrethojnë, sa që nuk e sheh se është duke e çuar Shqipërinë drejt një përplasje më të madhe, që do të jetë shumë keq për ne.
nuk është mirë në këto pastaj nuk është se edhe opozita është se ndonjëherë ju kur e shihni kush bën opozitë dhe kush e shan këtë kryeministër, nuk është se thoni mashallah që na erdhi. Dini. Kështu që janë ngatruar gjëra. Po sa që ju kur e dini që shpeshherë ne shqiptarët e shajmë hajdutin, jo pse na pengon, po pse si jemi në inventati të vjedhëm, apo pse na ka larguar nga Grazhdi, ku kemi mundur të ham të qetë. Dhe derisa është kështu, nuk zgjidhen problemet kështu. Prandaj unë duhet të jem i sinqert edhe korrekt ndaj vetveten. Shijak, nuk është këtu se vetëm njëna palë, është ajo që gjitha të zezat i ka. To është problemi që është fut e keqe shumë thellë, edhe tash që ta çrënjosësh, atë mund ta bësh vetëm me një gjenerat të re politikanë. Shumë këtu kam shpresuar, për shembull tek ardhja e kryeministrit tuaj që do e bëj këtë, edhe pse vetë i takon njës kast politika, asaj që 20 vite e hangrën këtë Shqipëri, mendoja se ndonjë duhet të vi që ta bëj atë zhvendosjen e këtyne elitave politike që cilë një elit re që nuk i kas ato hipotekat të kaluarës që do të munden më lehtësisht të drejtojnë shtetin, që do t'jenë edhe si njerëz më të realizuar edhe më të përmbushur, sepse shini, këta politikanët tanë janë edhe të frustruar, këta as rinin e kanë jetuar si që duhet, as makina s'kanë pas edhe tashti, ata çdo gjë duan me njerë, duan shtëpin të kenë me 100 dhoma, duan makina të kenë 4-5, sepse këta nuk e kuptojnë se nuk mund të mbushësh atë që e ke humbur, ti mund vetë të ardhmen, ti nuk mund të rjetosh të kaluarën. E kaluarën petet e zbrazët ti sikur të kesh edhe 20 shtëpi tani. E gjithë kjo janë probleme të cilat shumë lehtë mund të shpjegohen. Mirë po, ti zgjidhësh kërkon shumë çka. Pastaj këtu pak ne duhet të çlirohemi edhe nga një mendësi, nga ajo që të huajt, ne gjithmonë presim të na ndihmojnë. Ne ndonjëherë harrojmë se të huajt edhe nuk janë gjitha të interesuar sa që thonë që ne të, sepse shpeshherë edhe ata e shohin këtë si biznes. A dini se kur vin ti të punosh në Kosovë edhe në Shqipëri e ke 20.000 euro pagën mujore, edhe nuk është bash në dobi tande ti zgjidhësh shpejt problemet të mbetesh pa atë pagë, po don 4 vite të mbush. Ne duhet pak të shtojmë pyetje ndryshe, jo që bëjnë të huajt për ne, po që bëjmë ne. Që ti detyrojmë të huajt nga shojnë se ne mund bëjmë diçka, që mund bëjmë ne edhe vetë, ne edhe puna deri aty shini, nuk ka absurd më të madh se ky, që politikanët tanë shumë lehtë mirën vesh me të huajt, a nuk mund me vetveten kur qysh, mes veti asesi. E kjo është e çuditshme. Po nuk është e çuditshme. Tani do ta them unë hapur, këtë shpeshherë e stimulojnë edhe të huajt. Sepse kjo është punë e tyre, të na pajtojnë. A dini, ajo është ndonjë plak i katundit që kur s'ka punë atëre nxit. Ndonjë grindje atje mes dy fshatarëve që ta dëshmojnë vetveten se është pajtues i mirë. Duhet ju bëj edhe një pyetje në finalizim të bisedës sonë. Baton Haxhiu, një personazh jo dhe aq fort i pëlqyer për te kufirit në Kosovë, nuk e di në Maqedoni, ka deklaruar se me mënyrë po goxha aktiv në Shqipëri, Shkrimtari i kryeministrit. Ka deklaruar se me mënyrën se si po sillet opozita këtu në Tiranë, do ta marginalizoj veten dhe do të zvendësohet dal nga dal me lëvizjen vetvendosje. Pra lëvizja vetvendosje do të jetë një alternativë opozitare ndaj Ramës, i cili sipas Baton Haxhiu do të shkojë një mandat të tretë. E shihni ju dhe duhet ju ngacmoj pak në këtë pjesë. Përtej asaj që ka thënë Baton Haxhiu, e shihni ju lëvizjen vetvendosje si një alternativë pikërisht ndaj këtij sistemi monist të kastës që është krijuar këtu në Shqipëri, apo ndoshta edhe në Maqedoni? Çfarë mendoni? Unë kam simpati ndaj vetvendosjes, dhe kam shprehur edhe publikisht, sepse i pëlqej ato djem, mos tjetër janë të mençur. Në gjithë ata janë të mençur. Edhe këtu i njohun këta të Shqipërisë, duhet të janë djem të mençur. S'mund këtë t'u amohojsh, mund çdo gjë tjetër, mund të gjesh mangësi në mënyrën e veprimit. Po, unë mendoj se nuk ka ndonjë parti shqiptare që është aq mirë strukturuar në varg shqiptarinë. Do doja ta kishte, do doja gjithsesi të ishte ajo vetvendosja, mirë po
E pranoj publikisht, unë nuk kam njohuri se si qëndron ajo në Shqipëri, se a ka struktura. Në Maqedoni e di që nuk i ka, apo i ka shumë të dopta, i ka aqa që nuk vlen të numërohen. Unë atje ku e kam hetuar forcën e vetëvendosjes jashtë përpos Kosovës, ka qenë jashtë në prendim, në diasporën shqiptare, me të vërtet, atje vetëvendosja është kështu. Pse shkaku edhe asaj ide që mund pëlqen për bashkimin kombëtar, e thash për shumë çka tjetër, mirë po këtu nuk e di edhe nuk mund të flas. Mundohem që mos flas gjëra të tilla që e di që ndonjëherë 2% ndëgjoj, apo edhe për gjëra që nuk i njoh, a vetëm sa të thuash diçka që të bëhesh interesant. Ne kemi filluar, ne që kështu na thirrën nëpër televizione, kemi filluar edhe të themi gjëra që nëse të ketë sa më shumë portalet na përmendin që e tha, edhe do me thënë edhe gjëra që nuk i besojmë, nuk i njoh. Unë nuk e di, unë nuk e besoj atë, nuk besoj që vetëvendosja të jetë aq e fuqishme në Shqipëri sa të ta zaventësojë opozitën. Faktikisht. Zoti Mehmeti, unë shpresoj që gjithë ligjërimi juaj sot të ketë ngjallur shpresë tek dëgjuesit tanë. Ishte kënaqësi që si është ime, faleminderit që më ftuat. Shikues të nderuar, ishim me shkrimtarin, publicistin, analistin, intelektualin e jetës publike të shqiptarëve të kudo që janë në Maqedoni, në Shqipëri dhe në Kosovë, zotin Mehmeti këtu në studion e Shijak Televizion. Ju mos u shkëpusni shikim të këndshëm të programacionit tonë në vazhdim.